Të ndëruar shikues, mirëmbrëma, po e fillojmë edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Ju njohim për fillim e ngjarjet kryesore të ditës së sotme. Me aktivitete të ndryshme po shënohet 26 vjetori e epopesë së Brinit. Në të gjitha shkollat e Prizrenit filloi viti i ri shkollor 2024-2025. Shkollën Abdul Frashëri për herë të parë në bankat shkollore u ulën 205 nxënës. Shitën banesa penthouse në aneksin e ri të kompleksit Eurocenter. Penthouset janë të ndërtuara me material të klasit të fundit, me një arkitektur të veçantë dhe me hyrje personale. Ju ofrojmë penthouse me dimensione të ndryshme, prej 190 m2 deri 400 m2. Mos e humbis një rastin për të qenë pronari njërës nga këto rezidenca luksoze. Ndodhemi në zemër të Prizrenit në kompleksin Eurocenter. Të hënën kanë filluar aktivitetet përkujtimore për shënimin e 26 vjetorit të epopesë së Brinit, me vizita lapidarve dhe varrezave të dëshmorve në fshatin Jeshkov dhe vendeve përkujtimore të kësaj epopeje në Jeshkov, Lybiçev, hoqë të qytetit, dhe tek obelisku i UQK-s në Leskovec. Në përkujtim të ngjarjeve dhe në ndërim të dëshmorëve të rënë në fillim shtatorin e vitit 1998 në zonën e Vrinit, kanë vijuar aktivitetet përkujtimore në Jeshkov, Lybiçev, hoqë të qytetit dhe Leskovec, me homazhe dhe vendosje të buqetave me lule pranë lapidarëve të dëshmorëve dhe martireve nga këto lokalitete. Kryesuesja e kuvendit të Prizrenit Antigona Berisha Bityqi tha se në këto ditë përkujtimore përkulemi para veprës sublime të atyre që flijuan jetën e tyre në kohrat më të vështira për popullin ton, amanetin e të cileve do të jetësojmë duke ndërtuar dhe zhvilluar vendin ton. Një krenari shumë të madhe i përkujtojmë të gjithë dëshmorët, herojnë të cilët luftuan në atë kohë në krye me komandantët Remzi Ademaj, Gjevat Berisha, Selajdin Berisha e Agim Shola. Sakrifica, flijimi i tyre, dhënja jetës e tyre për këtë liri, për neve si njerëzë që punojmë për vendin tonë, na japin më shumë vizion, vullnet për të punuar, për të përmbushur obligime tona ligjore dhe kombëtare. Kështu që ne do t'i nderojmë gjithmonë për këto data të lavdishme dhe ushtria çlirimtare e Kosovës do të jetë gjithmonë e lavdishme, lavdi gjithë të rënve. Ish komandanti ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Zafir Berisha, foli për kohën e luftimeve heroike të Agim Shales me shok në Jeshkov në fillim shtatorin e vitit 1998. Tur betejë është shtrin edhe në fshatin Jeshkov, ku ka qenë edhe shtabi i ushtrisë qirimtare të Kosovës, pikrish ku jemi këtu, dhe naturisht e veçanta e asaj betejë është Agim Shala, një djaliri, një luftetar, i si ka arë nga perëndimi qysh në ditët e para me ne, dhe bashkë me gjithë familjen, dhe më në vunë shërbim të lirisa të dhejot. Agimi ra bashkë me babën, Bedin, djalin e Agjës, Besimin dhe antar tjerë të familjes, rrugën e Agimit në betejën që do të pasonte të 99 me 11 mars vazhdon dhe bie heroikisht në Uridini. Pra, Jeshkova dha, do më thënë, shumë dëshmorë dhe martirë, por asnjëherë nuk u lëkundën në rrugëtimin për lirinë e Kosovës dhe sot ne kemi obligim edhe njerëzor, edhe moral, edhe kombëtar që mënyrë simbolike të jemi në këtë vend të shenjtë që janë themeli i shtetit Kosovës. Gjatë këtyre aktiviteteve për shënimin e 26 vjetorit e epopesë së Brinit, përveç Jeshkovës janë vendosur edhe lule pranë lapidarëve të dëshmorëve dhe martirëve në hoqë të qytetit, Lybiçev dhe tek obelisku i UÇK-s në Leskovec. E ndërkaq të dielën është varrosur me nderime qytetare në Lubish të Prizrenit, Qamile Regja, nëna e ish komandantit të mirënjohur të UÇK-s Ekrem Regja, komandant Drini, e cila ndroi jetë në moshën 89 vjeçare. Po ajo shkoi në atë botë, po sot, me një breng, na kena met me një breng. Unë besoj që në atë botë ajo do ta ketë përgjigjen. E na zëta kemi. Ashtë një, pa thëmë gati një shekuj, gati 90 vetë që ka jetu, shumë ka vujtë. Por,
besoj që maksaj vutje dhe tjetë hajsh problemi që përpresim të gjithë ne. Edhe të gjithë ne që t'i bashkom atje ku është dhe jo. Në ka shtu një pjesë historisë, me të vetet, historisë e lumëtur, si non, por gjithë një ato që fëmi të përshkujnë në përjetë sociale, presim që takon mësë pari vlavën apo babin e djeve të komandantit, që të takon burën e vetë, takon familjen e vetë atje. Gjithë një në mëjën ajo shprejsa që është ajo atje e lumëtur, e neve në kalit me taj amanet që të luftojmë, që të angazhojmë, që të gjimë dërë vitë në përgjegjen, apo që të gjimë të vërtetën që qka është ndodhë me djallën ati. Më më jenë shumë rëndë me forë në këto momente, që është momenti piklimit për ne të gjithë familjet, po gjithë një thujem se jemi sa të kudë besimtar, ishë Allah të komi në parajsë. Pa ne shumë edhe për pjesë marje, po besojmë që të ashe matutje edhe familja do të ketë informatat të sakta se që është ndodhë. Ka prit, sune ka marë të vërtetën, po i shala do të kemë në hatë të vërtetë, kjo gjeneratë. Drejtoresha e arsimit në Prizren, Luljeta Veselaj Gutaj, ka bërë të ditur se në të gjitha institucionet shkollore të kësaj komune, ka filluar viti i ri shkollor 2024-2025. Për dalim nga viti i kaluar, ajo nuk ka ngritur shqetësime për mungesën e furnizimit me tekste shkollore të nxënësve dhe ka shtuar se janë bërë të gjitha parapërgatitjet optimale për një proces sa më të suksesshëm edukativo-arsimor, si dhe ka uruar nxënësit, mësimdhënësit dhe drejtuesit e shkollave për një vit sa më të mbarë shkollor. Ka filluar mbar vitin e shkollor 2024-2025 me shkollës. Sot kemi fillu vitin e ri shkollor si pas kalendari shkollor në udhëzimin administrativ nga moshi. Gjithçka ka filluar mirë dhe mbar në të gjitha shkollat e komunës së Prizren dhe në dy qeve të cilat tani më janë funksionale dhe i kanë pritë në brenda qeve. Si është gjendja me furnizimin e librave shkollore? Jemi duke përcjell me vëmendje, ne tek sot ka fillu viti shkollor dhe shkolla do të përcjellim me vëmendje se sa do të kemë furnizu fëmijët me libra, si ka qëndru subvencionimi. Ende nuk kemi të bon të softa, mirë po gjatë javës besoj që do të ju jap mi informacione të begata dhe të sëqës. Sa është numri një magve që për herë të parë janë ullur në bankat shkollore? Sistemi zmija është hapur në tani dhe ende nuk e kemi numri në sot, sepse kemi në disa rajone rurale që numri regjistrimi në zonë dhe bëze dhe gjatë javës së parë të shtatorit, mirë por nuk kanë ndonjë dallim shumë të madh nga vitet e kaluara, sa kemi përcjellur deri më tani regjistrimin në klasë të parë. Sa jeni angazhuar ju gjatë këtij pushimi që krijoni kushte edhe më të mira për një proces sa më të mirë fillt edukativ? Çdo ditë të punës kemi bërë angazhimin maksimal bashkë me drejtuesit e shkolla, po edhe mësimdhënësit dhe kryesorët e klasa, që kjo ditë të jetë ditë festive në të gjitha shkollat e komunës tonë, ashtu si që dhe ka ndodhë. Sot në secilën shkollë ka pas një pritje solide dhe ku kemi kriju kushtet optimale që nxënësit të zhvillojnë procesin edukativ arsimor, parësi kërkesat dhe rrethana të cilat kërkohen pas strategjive shtetërore të cilat e kemi. Në ditën e parë të shkollës për nxënësit e klasës së 6, të cilët për herë të parë i fillojnë mësimet në shkollën e mesme të ulët Ganis Aramati, në oborin e shkollës u organizua një pritje modeste për nxënësit dhe prindërit e tyre nga mësimdhënësit e tyre të rinj. Ve drejtuesit e shkollës ve drejtoresha arsimit në Prizren. Engji, Rumejsa, Amari dhe Besiani, pas përfundimit të klasës së 5 nga dita e pare vitit të ri shkollor, mësimët në klasën e 6 do t'i vijojnë në shkollën Ganis Aramati. Ata dhe pse shprenin emocione, ishin të kënaqur me pritjen që ju është bërë atyre duke thënë se dhe në shkollën e re mësimët do të jenë prioriteti tyre. Më përcjellin emocionet e gëzueshme dhe nuk ndihem as pak e frikësuar ose si që ndihen disa, sepse nuk ka
për çfarë të frikësohemi ose të kemi frikë nga që kemi shumë mësues ose unë thjesht jam vetëm e gëzuar që kam rritë këtu. Në cilën klasë jeni? 6. Të ka marrë mali për shokët, shoqet, mësimdhënësit, për çka të ka marrë mali më shumë? Më shumë për mësuesin sepse nuk do të takoj tani që kam dalë në klasën e 6. Unë jam shumë e gëzuar që kam arritë deri në klasën e 6 me suksese dhe ndihem shumë me emocione që do të shkoj në klasën e 6 dhe do të kam plot mësues dhe lëndë të ndryshme që të mësoj të reja. Emocioni im i parë është që kam hyrë në shkollë dhe kam mësuar shumë. Ju kishte marrë mali për shokët dhe shoqet, se tashmë sa po u takuat? Po, shumë. Shumë, më kishte marrë mali për shkollën edhe për nxënësit. Cila është lënda juaj e preferuar? Matematika. A beson që këtë vit do të kesh më shumë sukses sa i përket kësaj lënde? Po, besoj do të kem më shumë sukses dhe do të zbuloj më shumë sende të reja për matematikën. E në këtë fillim vit shkollor, drejtoresha e shkollës Adelina Beqiri Minci, duke i uruar mirëseardhje dhe nxënësve të rinjë, tha se fillim viti shkollor nënkupton kohën për të vendosur synime të reja dhe për të bërë ndryshime pozitive në jetë. Le të përpiqemi të jemi të gjithë më të mirët e vetës tonë, të jemi të sjellshëm dhe të respektueshëm me të tjerët dhe të punojmë së bashku për të përmirësuar shkollën dhe komunitetin tonë. Për te i krijimit të kushteve të përshtatshme për mësimdhënje dhe mësimdhënje të suksesshme, do të shfrytëzojmë teknologjinë dhe burimet e reja të informacionit për të përmirësuar përvojat e të nxënit të nxënësve tanë dhe do të vazhdojmë të përpiqemi për përsosmëri akademike duke u fokusuar në mësimin social dhe emocional dhe zhvillimin e karakterit të fëmijëve për të edukuar qytetarë të ndershëm të Kosovës. Ndërkaq, drejtoresha arsimit Luljeta Veselaj Gutaj tha se si dikaster jemi angazhuar maksimalisht që të ofrojmë kushte sa më të favorshme për mësimdhënje dhe mësimdhënje efikase në të gjitha shkollat e komunës sonë. Sot kemi fillu vitin e ri shkollor si pas kalendarit shkollor në udhëzimin administrativ nga moshi, gjithçka ka filluar mirë dhe mbar në të gjitha shkollat e komunës së Prizren dhe në dy qeve të cilat tani më janë funksionale dhe i kanë pritë brenda qeve. Si është gjendja me furnizimin e librave shkollore? Jemi duke përcjellë me vëmendje, ne tek sot ka fillu viti shkollor dhe shkolla do ta përcjellim me vëmendje se sa do të kemi furnizuar fëmijët me libra, si ka qëndruar subvencionimi. Ende nuk kemi të vonë të softa, mirë po gjatë javës besoj që do t'ju jap mi informacione të begata dhe të sëqeshme. Sa është numri një makve që për herë të parë janë ulur në bankat shkollore? Sistemi zmija është hapur në tani dhe ende nuk e kemi numri në sot, sepse kemi në disa rajone rurale që numri regjistrimi në zonë dhe bëhet edhe gjatë javës së parë të shtaturit, mirë por nuk kanë ndonjë dallim shumë të madh nga vitet e kaluara, sa kemi përcjellur deri më tani regjistrimin në klasë të parë. Sa jeni angazhuar ju gjatë këtij pushimi që krijoni kushte edhe më të mira për një proces sa më të mirë fillt edukativ? Çdo ditë të punës kemi bërë angazhimin maksimal bashkë me drejtuesit e shkollave, po edhe mësimdhënësit dhe kryesorët e klasave, që kjo ditë të jetë ditë festive në të gjitha shkollat e komunës tonë, ashtu siç edhe ka ndodhur sot në secilën shkollë, ka pas një pritje solide dhe ku kemi kriju kushtet optimale që nxënësit ta zhvillojnë procesin edukativ arsimor, parësi kërkesat dhe rrethana të cilat kërkohen mbas strategjive shtetërore të cilat i kemi. Para fillimit të orës së parë të mësimit është bërë pranim dorëzimi nxënësve të klasës së 6 në këtë shkollë nga ish mësimdhënësit e tyre të cilët punuan me këta fëmijë në ciklin e ultë arsimor. Në ditën e parë të vitit të ri shkollor në shkollën Abdyl Frashëri ishte edhe ditë feste për njomakët dhe parafillorët që janë regjistruar në këtë institucion arsimor.
do të angazhohemi së bashku që ju të arrini suksese. Shëndet. Kjo e hën ka qenë një ditë e veçantë për fëmijët që janë ulur për herë të parë në bankat shkollore. Kështu ka nisur sot mësimi në shkollën Abdyl Frashëri. Obori së cilës ishte mbushur me nxënës, ndërsa një makët ruajnë edhe traditën e dikurshme të durimit të luleve në ditën e parë të shkollës. Për plot emocione, fëmijët e klasave të para shoqërohen nga prindërit e tyre për të filluar një etapë të re të dijes. A ke po shoqë sot në ditën e parë të shkollës? Si po ndihesh tani për momentin? A ke frikë apo më ke frikë? Drejtori i shkollës Salidin Flugaj e vlersoi të mbar fillimin e këtij viti të ri shkollor, si dhe bëri të ditur se për herë të parë në bankat shkollore në klasë të parë do ulën 205 nxënës dhe se janë regjistruar 110 parafillorist. Shkolla jonë ka bërë të gjitha përgatitjet për këtë ditë dhe sot filluam mbarë mirë. Në këtë vit shkollor, në vitin 2024-2025, në klasën parafillore janë regjistruar diku rreth 110 nxënës në komunitetin shqiptar dhe në komunitetin turk, kurse në klasat e para këtë vit shkollor janë regjistruar rreth 205 nxënës në të tri komunitetet, pra në gjuhën shqipe, në gjuhën bosnjake dhe në gjuhën turke. Jam i kënaqur me një fillim të mbar, të mirë. I falenderoj të gjithë prindrit, cilët ishin shumë korrekt, të mirë kuptueshëm dhe na kuptuan që këtë ditë të parë ta fillojmë mirë dhe mbar. E vogëlushët në ditën e parë të shkollës janë shoqëruar nga prindërit e tyre, ndërsa janë pritur nga mësimdhënësit dhe drejtuesit e shkollës. Ju përcjell në vazhdim të nderuar shikues të tjera informacione të ditës së sotme. Me rastin e fillimit të vitit të ri shkollor, kryetari i komunës së Prizrenit, Shaqer Totaj, ka uruar nxënësit dhe mësimdhënësit duke theksuar se komuna do të vazhdojë të investojë në përmirësimin e kushteve sa më të mira në arsim. Fillimi i vitit të ri shkollor është gjithmonë momenti veçantë që simbolizon një hap para në rrugën e dijes dhe zhvillimit personal. Komuna e Prizrenit do të vazhdojë të investojë në përmirësimin e infrastrukturës arsimore dhe në ofrimin e kushteve sa më të mira për nxënësit dhe stafin mësimor, ka shkruar kryetari Totaj në postimin e tij. Derisa qeveria e Kosovës është kritikuar në vazhdimësi për veprimet e njashme, sidomos pas mbylljes së 5 komunave ilegale në veri të vendit, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, është lavdruar nga aleatët e saj për koordinim me ta. Nga njohës të fushës politike, kjo po vlerësohet se ishte veprim për të dërguar mesazh kurtit, i cili vazhdimisht është kritikuar për veprimet e njashme. Për qeverinë e Kosovës ka ndërtuar shumë kritika, sidomos në muajt e fundit, po Shtetet e Bashkuara të Amerikës po shmojnë bashkëpunimin e prezidentit Vjosa Osmani në lidhjet me zhvillimet në veri. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë njoftoi për takimin që në Prag presidenti Osmani kishte me zëvendës ndihmës sekretarin e Shtetit amerikan Alexander Kasanov. Ministri i Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit Arbriana Gavci me rastin e fillimit të vitit të ri shkollor 2024-2025 ka bërë të ditur se më shumë se 300 fëmijë kanë filluar mësimin sot. Ministri Gavci ka thënë se përgatitjet për vitin e ri shkollor dhe furnizimi me tekste shkollore kanë shkuar mirë, e se nuk ka pasur asnjë shqetësim nga komunat. Sipas saj, për herë të parë mësimi parashkollor është bërë obligativ në tërë Kosovën. Më shumë se 300 mijë fëmijë sot do të fillojnë vitin e ri shkollor 2024-2025 me besimin e plot për motivim, angazhim dhe më përkushtim të mësimdhënësve. Uroj që të kenë shëndet dhe mbarësi në këtë fillim të vitit shkollor. Si vjet, në të gjitha shkollat, në të gjitha komunat, për herë të parë është bërë obligueshëm mësimi për fëmijët nga mosha 5 deri në 6 vjet, pra për parashkollorët. Ishim sot këtu në vizitën e parë në klasën e parashkollorëve që të shohim se a kanë arritur suksesin që të bëjmë përgatitjet, ka theksuar ministri Ana Gavci, e cila vizitoi një shkollë të Prishtinës me rastin e fillimit të vitit të ri shkollor.
Sindikatat e Bashkuara të Arsimit, Shkencës dhe Kulturës bashkë kanë uruar mësimdhënësit, nxënësit dhe prindërit për fillimin e vitit të ri shkollor. Në një njoftim për media, bashkë ka theksuar rëndësinë e bashkëpunimit dhe solidaritetit për të përballuar sfidat e vitit të ri akademik, duke nënvizuar angazhimin për arritje të reja në fushën e arsimit. Edhe në këtë vit shkollor do të përballemi me shumë sfida, por bashkërisht mund të tekalojmë më lehtë, thuhet në njoftim. Zbashk po ashtu ka bërë të ditur se do të vazhdojë përpjekjet për zgjidhjen e kërkesave legjitime të anëtarëve të saj përmes dialogut me qeverinë dhe institucionet përkatëse. Me aktivitete të ndryshme po shënohet 26 vjetori epopejës së Brinit. Në të gjitha shkollat e Prizrenit filloi viti i ri shkollor 2024-2025. Kollën Abdul Frashëri për herë të parë në bankat shkollore u ulën 205 nxënës. Ka qenë gjithçka e përgatitur edhe për sonte, të nderuar shikues. Faleminderit që ishit me ne deri në edicionin tonë të radhës. Mirëmbetje.